Përveç numrit të të infektuarve në vazhdimësi, rritje të madhe ka dhe numri rasteve fatale për shkak të koronavirusit. Një dit më paru shënua një rekord i ri, 30 jet u shuan vetëm për një dit. Shifra më e madhe e registruar që nga filimi pandemis, gjëgjësisht nga mua i shkurt. Më datë 13 në po ashtu ndërrua njët 26 pacientë më brenda 24 orëve. Për një javë vendi unë registroj 137 raste vdekjes, ndërsa gjëse 1186 pacientë kanë humbur jetën nga koronavirusit Veç kësaj të infektuar gjithsej numërohen 21.222. 30 ditë dhe fundit janë shënuar shifra pak më relaksuese të të prekurve me COVID-19 në me ditët para praket të cilat i jepni numra 4 shifrore të të infektuarish. Diten e kaluar, Ministreja e Shëndecis raportoi për 927 raste nga realizimi 3.022 testimeve. Rritja numrit të vrullëshme të sëmureve me koronavirus ka mbushur kapacitetet e spitaleve. Ma djetë disa prejtyre nuk kanë më vend për pranim të pasjenteve të rizikë si që janë repartit infektive në Strumiz dhe Kumanov. Si pas të dënave të Ministrisë të Shëndecis, në Macedoni, 15.116 11 raste janë aktive me COVID-19, qytete me më shumë të infektuar janë shkupi me 7.073 raste aktive, Pastaj rënditet prilepi me 762, kumanova me 660. Komunat të shkupit me më shumë raste aktive janë aerodromi me 1097 raste aktive, duke pasuar Gazibaba me 964, edhe pastaj Kisela Voda me 860 infektuarit. Autoritetet shëndesore dhe rritani kanë arritur të shërojnë 15.116 pacient. Me gjitha të një ditë më parë, Ministri Shëndetsi Zëvinko Filipqe theksoj se me hyrje në fuqit të masës për mos grupim të qytetarëve më shumë se 4 persona, edhe gjatë ditës, masat për mbrojtje nga koronavirusi janë të mjaftueshme, duke shtuar se nuk ka nevoj as për orë policore dhe as për mbyllje të kufive. Ndërka që në rast se do të detyroheshin që të saktojnë masat tjera, do të bënin orë policore nga ora 21, si dhe ndërprerje të trans transportit urban dhe ndërurban.